Qëllon, atë jap dy opsione? Tri. Dy opsione, kam drejta bëj një gjithë t'il? Cële është maj ofër mën me t'kallë dhubisht tani. Që thonë më ndajën morë vesh, atë s'muj me... Jo, edhe pak. A është Rolling Stones? Nuk është. Nuk është Rolling Stones? Ja, ja, ja. Jo? Oke, kam edhe një opcion tjetër, se e di, ja kam lexuar një intervistë dhe ka patur për një gazetë shkollore, Albin Kurti më herë, si opozitare, ka patur një intervistë fantastike që fletë edhe për shijen e tij muzikore. E di që nuk e ka dashur mainstreamin e 80-tave që Don Haziri, për shkak Guns N' Roses, Bon Jovi, e gjithë këta tjerë. Ai e ka dashur më shumë këtë pjesën e Seattle Music, që do të thotë Nirvanën, Freddie Mercury, Soundgarden, Pearl Jam. Te Nirvana jemi. Okej, Pearl Jam edhe këta tjerë, nuk e ka dashur. Nuk e ka dashur Madonna, e ka dashur Kate Bushin, e ka patur një variant pak më alternativ. A mund tjetë rejtë? Kur u pjek ka fillu me dorë. Pa është më jeri si generator. Naturisht me një generator. Edhe pse kam rritë dikut e 50. Ma i ri, por aja që na identifikon është Coca-Cola dhe televizioni si generator. Po, e vërtetës. Roku është bërt si kultur dhe na... A mund tjetë Rage Against the Machine? Nuk është, nuk lidhet me këtë pjesë kulturës terminologia. Lidhet me ideologjinë e Zotit Kurti. Tjetër, po, aja është emërtimi i qeverisës tina e ko... Atërës është majtës me pikpamit, majta janë pikflojnë. Pikflojnë janë. Për atë dhejnë, atë pikflojnë. Për atë dhejnë. Do shtë amën s'ka të bëjmë me kulturën e rukut në asë gjo, në asë një mënirë. Ka të bëjmë me politikë dhe me ideologi. A një, da e pëmërin pra. A më tjetë edhe të lavanë. E rëndjetër. E rëndjetër. Asociacion Edhe Ridi e klikon, edhe Ridi shumë shpejt gjatë këti vikendu të arbit një reportaj special nga Verio, për ndryshe, shie, përmësoma këtu, shtunën, një reportaj special Ridi dhe Nezhmedin Spaju, mërë me Nezhmedin Spaju dhe shtunën do e kemi në ekran, mërë një moment, për ditë që e kemi, po dhe shtunën do e kemi, po, Ridi, falenderit shumë, Shala, Qolak, falenderit shumë. LDK-ja për çështjet e zgjedhjeve nuk takohet me askënd të përfshirë kryeministrin. Me Zveti. Na jemi takim, na erdhëm për Ferizoj tash. Haziri, faleminderit shumë. Po që se do ketë takim, ne do ju ftojmë. Studio e Politikos do tjetë e hapur për juve. Mësafirë të nderuar, mbi gjitha për juve, shikues të nderuar, pa cilë nuk do të kishte emision. Faleminderit, natën e mirë.